për çdo ndodhje të trishtueshme jetësore, ne priremi të qajmë. Por kjo nuk duhet na trëmb, sepse e qara ka indikim mjaft pozitiv në organizmin tonë. Kur ne qajmë, çlirohemi nga emocionet negative që mbartim dhe organizmi kthehet në balancën e vet përsëri. Në një analizë që është bërë për krahasimin midis lotëve të vërtet emocional dhe lotëve të shkaktuar për shembull nga qepa, ka rezultuar se lotët emocional shfaqin nivele më të larta hormonesh dhe neurotransmetuesish të lidhur me stresin dhe e qara ul presionin e gjakut dhe rregullon ritmin e zemrës. Efekti i qarit emotiv është ai i eliminimit të substancave që shkaktojnë stresin. Ndërsa ka edhe një të qartë tjetër, të qarit në vetmi nga frika dhe dashuria ndaj krijuesit, është shkalla më sublime e dëlirësisë shpirtërore. Nëse këta lotë i mbajmë për brenda, trupi ynë bëhet më shpejt i prekshëm nga ndikimet negative të ankthit, si dobësimi i sistemit imunitar, i aftësive të kujtesës dhe atyre tretëse. Lotët e pendimit përpara Zotit sigurisht që ata kanë tjetër vlerë. Të moçmit kanë thënë: "Pendohu me zjarr në zemër dhe lotë në sy." Sepse lulet qelin aty ku ka ujë dhe ku ka diell. Nëse në një hadith kutsi thuhet se kur njeriu pendohet për mëkatet që ka bërë dhe qan nga frika e Zotit, Allahu thot engjëve: "O engjëj, cili është çmimi i lotit të robit tim?" Engjëjt i përgjigjen: "Do t'ja pranosh veprat e mira." Allahu thot: "Loti i robit tim është më i shtrenjtë se kaq." Engjëjt i thon: "Do t'ja fshish të këqijat." Allahu thot sërish: "Loti i robit tim është më i shtrenjtë se kaq." Dhe engjëjt i përgjigjen: "Do t'a fusësh në xhenet." Allahu thot: "Ata sy do t'i lejoj të shohin bukurinë e madhështisime." Gjithashtu në një transmetim thuhet se një nga 7 kategoritë e personave që do të jenë në hijen e arshit të Allahut xheleshanahu në ditën e gjykimit është ai person që qan kur e kujton Allahun, kur e kujton Allahun në vetmi. Me që jemi të lotët, me lejoni të tregoj një histori të veçantë. Hazreti Shuaibi alayhis salam, një profet i Zotit, qan aq shumë sa humbet shikimin. Allahu ja kthen përsëri shikimin. Qan përsëri për një kohë të gjatë dhe humbet përsëri. Dhe Allahu ja kthen po përsëri. Pasi ndodh disa herë ky proces, Allahu e pyet: "Nëse qan nga dëshuria për xhenetin, xhenetin ta kam bërë vaxhib. Ti je profet, do të hysh në xhenet. E nëse qan nga frika e xhehenemit, atë e kam bërë haram për ty. Ti je i mbrojtur mbrej tij. Përse qan, o i dërguari im?" Nuk qaj, përgjigjet Shuaibi alayhis salam: "As nga dashuria e xhenetit dhe as nga frika e xhehenemit. Gjithë lotët e mi janë nga dashuria dhe malli për të takuar ty, Zoti im." Pas kësaj përgjigje brillante dhe të sinqertë, Allahu i thotë: "Pikrisht, ja për këtë të zgjodha profet." Lotët më të bekuar pra janë lotët e meditimit dhe dashurisë për Zotin. Në disa transmetime thuhet se profeti ynë alayhis salatu wassalam e ka lutur Allahun që ta ruaj nga syri i cili nuk lëton për hir të tij. Prandaj miq, mos u ndjeni keq prej lotëve. Janë shenjë mirë.